Në kuvendin e Kosovës është ushtruar dhunë. Disa pankarta që opozita i shfaqin në gjuhën serbe bën që zëvendës kryeministri Bislimi të reagojë, por pa ushtruar dhunë. Në këtë moment djali i Sami Lushtanakut ka nis aksionin e dhunës kundër kryeministrit Albin Kurti, ministrave të kabinetit të tij dhe deputetëve të majorancës. E kanë mbështetur deputetë të tjerë të Partisë Demokratike. E gjithë skena është transmetuar live dhe nuk ka nevojë për përshkrimin e ngjarjeve, por ajo që duhet të vënë në dukje lidhet me disa dilema. Së pari më shqetëson fakti pse bitë e kriminelve janë më të dhunshëm se babalarët e tyre. Nga buron kjo urrejtje e tyre për te i kufive të paraardhësve, kush e nxiti këtë dhunë hakmarrje dhe inat kaq ekstrem. Bitë e kriminelve humbin shumë më tepër se sa babalarët e tyre në kushtet e ndërtimit të shtetit të Sërbisë. Bitë atyre që mburen me luftën dhe në emër të saj paçkitën Kosovën kanë vënë pasuri pa fund, janë bërë milioner. Për këtë arsye ata i kanë hyrë politikës dhe janë bërë deputet. Tani që shteti mund të funksionojë për të hetuar korrupsionin dhe grabitjen e pasurive kombëtare, ata ndihen të kërcënuar. Më shumë të shqetësuar janë bitë se sa baballarët. Kjo është arsye kryesore asaj që ndodhi në parlamentin e Kosovës. Së dyti, dilema tjetër lidhet me faktin nëse ka ose jo kryeministri i Shqipërisë dorë në këtë dhunë. Për mua nuk ka asnjë dilemë. Po, Edi Rama është porositës i kësaj dhune. Ai reagoi më një herë vetëm pak pasi ndodhi ngjarja. Pra ishte në pritje të ngjarjes. Është krejt evidente që aksioni i dhunshëm është kryer me entuziazëm të madh, sepse do të merrej haku kundër refuzimit të Albin Kurtit për t'u takuar me kryeministrin e Shqipërisë. Dhe një dëshmi tjetër lidhet me faktin se në statusin e tij në Twitter, Rama merr në mbrojtje Kurtin dhe kritikon opozitën e PDK-s. Një ngjarje pazakont kjo të kritikosh partinë e Hashim Thaçit. Për çfarë? Për dhunë kundër Kurtit. Në këtë rast kemi të bëjmë dhe me një përpjekje dëshpëruese të kryeministrit Shqipërisë për t'u pajtuar me kryeministrin e Kosovës. Së treti, sa shfrytëzuan këtë spionët e Serbisë në Kosovë. Këta spionë gjenden edhe në parlamentin e Kosovës. A u përpoqen ata t'i frynë zjarrit të urrejtjes dhe përçarjes? Sigurisht që po. Vetë përpjekja për ta paraqitur Albin Kurtin si tradhtar është skeme e strategjisë serbe për ta demaskuar atë dhe për ta zhveshur nga ajo që thot Baton Agjiu, miti patriotizmit. Këta politikanë që me javë kritikuan, etiketuan dhe u përpoqen ta demaskojnë kreun e qeverisë për gjoja mos bashkëpunim me ndërtarët, po këta tani e kritikojnë pse pranoi deeskalimin e situatës në veri të vendit. E njëjta strategji si ajo në Beograd. Të fajsohet Kurti për kulturën destabilizuese të Beogradit. Së katërti, ka humbur Memli Krasniqi? Është dilemë shtesë kjo. Pse Krasniqi nuk ishte pjesë e dhunës? A mos ndoshta e kanë mënjanuar dhunuesit e shtetit? Çfarë po ndodh me të? Dhe nga ana tjetër, pse Edi Rama nuk i jep mbështetje atij, por të fortëve grabiqar të pasurive të Kosovës në Partinë Demokratike të Kosovës? Për të gjitha këto arsye kam një apel për të gjithë ata që duan ta destabilizojnë Kosovën, për ata që duan ta zbatojnë porositë e Edi Ramës dhe synimet e Beogradit. Ndaleni dorën, madje dhe gojën. Nuk jeni në ato rrethana që na lejojnë të bëjmë lojën e antishqiptarëve shqipfolës dhe të Beogradit sërbisht folës.